përshëndetje, mirë se erdhe Adrian. Sa po bën? Qështje? Prita me letra në dorë zipse. I kom në gjep. Sa kunir, a në gjep. Po. Edhe po besoj që zdel kur pa letra. Jo, kur gote. Sa po bën? Qështje? Mirë. Te? Mirë. Që shke ka lukë këtë ditë? Mirë, mirë, super. Qëpar, për në thotë magjia? Truqet të reja, sene të reja që ka ndojlë, është sikur puna e teknologjisë, që në sene që shkojnë tu update i rratë. Kështë që ka dhe sene të reja, ka dhe sene që duhet pa tjetër me u përsërit, se pa to nuk mund është me formulu truqe. Sigurisht. Jënë hilet njëjtë, apo që kombinohen e kombinohen, edhe mas ne i del një diqka e mirë. Në fakt, sigurisht që sot do të kemi rasin të ishojmë këto materjat, sepse e din që shumëherë tashmë edhe të gjithë po të njohen, sepse në vendin tonë nuk janë të shumë temi kështu në gishta, ndoshta që bëjnë truket të tila. Me gjithat e thaj që gjithmonë je në përcjellje. Është diçka që gjatë gjithë kohës i përkushtohësh iluzionit? Një kohë më përkushtu të për shumë, këm po krejt këm video, këm analizu truqe, kështu për me izbulu hilet, po kër dikur u zbulun shumica hileve, shumica e sanë, kështu më nuk është rri qash aktiv. Po që me dosh me najt aktiv, ka shumë sanë të reja që shkojnë gjatë gjithë kohës të dojnë një, apo kuptan? Po më përgjithsi, themeli është prej hileve të njejta. Jënë disa prej hileve të njejta që përdorën, edhe kështu mund është me i kuptu shumicën pe tyne. Problemi nuk është atë shumë me i kuptu, që shë menoj njerëzit që shumë e kam probleme i kuptu, se ju do këtë adin, wow, kurun kam e ta buta është najtri këty, kam e të do këshume pa kuptim, dhe ashtu qysh, pa s'ka kuptim, ashtu kështu, po në fakt, pjesa ma e shtirë që ndronë, qysh me e bo, është puna e praktikës për me e bo komplet trukën. është halo ma e shtirë me performu, se sa me mësu qysh. Po, është zgjuarësia krejt, ndoshta tek triku, tek duart, apo tek performanca? Jo, lujnë shumë rol. Përveç shpejtësis me duar, me gishta ma shumë jo me duar, përveç kësaj, lujnë shumë rol oratoria që të eke, se nëse fokusia të qëndronë krejtë kohën të durët e mija, sigurisht që do të ke mundësin do shta të shohë. Ka rëpës problem ma shumë, po normal, kurse nëse fletë, e ndodhë që të që orientën me ato që ti përbën edhe me gjona tjera, po kuptën, atër është diçka tjetër. Qëpar duhet të kenë, temi kështu iluzionistët, cilën anë duhet të kenë të fort këtë rast? Logikën, me i bi. Logikën? Dhet me pas logikën. Logikën për të vetë me në arsye që me mujt me i kopë sanët pak ma shpejt, pak ma në thelpë, me konë të mirë me numra, me majtë menë shumë, se ndodhë në ajherë që prej truqeve ndryshme dybjerë me i majtë me në radhitin e 20 letrave. Edhe ti dush pa tjetër me ditë radhitin aty në letra se përndryshe dështën truku. Dutë me konë fort orator. Sigurisht me tërheq edhe vëmendjen edhe... Dutë me konë fort orator se nëse unë e bëj një truk edhe nuk e prezentoj fare se qa përbëje, se këshu nuk ka me pas të njëtin efekt. Edhe... Tjetra është këto tjera, performanca me durë ose me gishta është gjithçka praktike. Gjithçka praktike. Por një kështu si popull, sa i mirë presim njerë që ushtrojnë ndoshta këtë pjesë? Në fillim nuk e kam një këpërit fare. Sepse zakonisht di me parajgjiku ose shumë herë me tabu bajat me diçka. Edhe qësh je gjenë ti në këto situata ndoshta? Shepe, në fillim, vetë që është një stami kam pëllqy këto sene. Shoshnijës ta mi kam pëlqy shumë se nuk eshke kërkosh në shoshnijën tonë që bëjke diqka t'il edhe u konë nice. Po me t'kallëzu drejt, krejt, fillim, asë shpis ta nuk i ka ndosht të sene. Se ishim pikrish ato paragjykimet të njerë dhe se me të vërtej dyqysh nuk është shumica a njerëzve i kuptojsh nëse qka unë pëbëj. Edhe e keqa është që unë nuk i tregoj kërkujt se qa pëbëj. Gati kërkujt se ka dikujt që ndështë të nëherë i tregoj, po edhe atyne që kanë qenë me mu qysh prej ditve të para, familjarve të me, kam qenë shumë i dopë në atë kohë. Kështë që kërë, mësoja një hile, doja me performu për ta, ata e zbulonin të e performuon, në apetim se isha shumë i dopë, të dashke me përsëri 2-3 herë me ta. Po që ka posë para gjykime, ka posë edhe asë i komente që like foot cutism, kështë tamam. Që që ka kopë heqë, adin, veç pëse
Qa po di, kështu më shumë ka bos komente kështu. Janë shumë atraktive dhe po besoj, cilin një farë disponimi, sigurisht më përbësoj në gjdo familje edhe me fmi janë munduan, do shta ti gjenë ato ma tjeshta, sepse dhe une vetë kom provu di qka me letra që janë nga ma tjeshta ato. Por që unë me zi po presë me i po këto trikët e reja që i ke boti, edhe a ka diqka që mundosh ndoshta me shpik, me kriju diqka nga vetja, sepse edhe sa jenë artistike, sa lidhen këto me artin, që ka inspirohësh? Kër fillon të me mësu trika, e shef që dikur mund është me ndrejt diqka tondën, mund është me mendu diqka pak ma dveçan, pak ma briljante, pak ma kreative, edhe mundosh me kryu diqka tondër. Trika që kom përgjithë sëtë, me i boj, e një, dy ose tri, po që sonën boj me në për emisionet që kam qenë, nuk i kom performu najherë. Ma dje njona për tyne, që shtash përdu me tregu kështu për njerëzit që kanë me po, ka me u dokë si kur në dyna morë vesh për këtë trika, po kuptom, po këna me përfshi... Në fakt, është hera e parë, edhe është momenti që tash që u takum. Po vrom, kemi përshqy edhe Florendi. Florendi, po, përshëndetje, si s'kesh këtu. By the way, a dhe nëjë trik diçka kështu? Veç... Një me listën një letra, garantë. Jo, dhe trika kështu pali dhe divis me këpu të gjishtë. E s'ponjë bobi? E s'ponjë, a duhet me kësim. Jo, është shumë lejmë është e mi... Që kjo është magjia ma e mirë që unë e ditë, s'ka ma mirë. Që që për një trukë që kemi me bo... Tash këna me po që është magjia. Një trukë që këna me bo, këna me përfshi edhe Florentin. A du të vikë të Florentin? Ato e kam taku, po ajë nuk e ditë që më ka taku se kam qenë një herë me një koncert. A, okej. Po që nëse dëne, mujna me bo tash. Nuk jo, nuk kone, po deshë hajde këto. A vijun e, okej, që unë po vijë atje. Se sigurisht ndo shtë anë do të nga duhet edhe... Jo, për trukën e porë s'ka më nga u dosh, për trukën e dytë po, edhe bashkë është të bojt dherët që është mujna me përdor. Kështë që kështë shumë. Vic të hekim pi... Në fakt, për mu është hera parë që për takoj edhe me marë pjesë në trikat shto. E kështë që me të përpresë. Sigur ka më të përqinë. A mund është më bojt dorën kështë? Okej. Edhe fillim është për krejt, po të regoj që kjo është një pako normale. Edhe mrena ka letra. Tane, kej që anë duhet neve me besu, po i ndjenë besoj? Po, pesha është. Perfekt, ta është dhe gjemu. Po e me ndojmë si kur këto letra jonë, për një moment jonë invisible, jonë të pa dukshme. Okej? Po e me ndojmë a shumë. Tane jom të i hopë. I kom dorë dhe jom të i përzi. Po i shefne? Shuffling, okej. Okej, po thjesht po me ndojmë dhe po besojmë që për një me jom të i përzi letra. Tane, letrat i kam dorë këto. Letrat për para, e ke parasysh nga pjesa për para, janë të kuqe dhe të zeza. Okej. Okej. Zgjadhe njënën për njyrave. Kuqe. Kuqe. Ta është përdu me bashkëpunu. Okej. Të kuqet e ke parasysh që janë diamant edhe zamra, po? Po. Koç, kosë zamra, që është do të qërtitë? Po. Eden? Po. Gjëllë dhe zamrë, në e thëmë, po. Eden gjëllë apo zamrë, ose kocka apo zamrë? Zamrë. Tane, kur bashkëpunu dytë bashkë, u zgjatë zamrë, apo si shenjë. Po. A dënë me ndru, a dënë me lunë atë, si ka thëmë Florendi? Po, deshë mund është me ndru? Jo, s'pendroj, zamrë. Dënë me lunë zamrën, apo. Tane të lutëm, a mund është me mendu një letër, që është me zamrë, po mos ma kalë zë njëherë, mos tjetë krali, se krali në menojnë shumica, nëse jetë të mendu. Jo, okej, s'pendroj krali. Mundët me konë nesh, dësh, trash, kodrë, qëfar dush të, okej? E kënë mende? Po. Okej. Tane më të i hopë kështu letrat. Imaginojë si kur jetë të e po një me letrën tonë të dikon. Po e shë dikon? Apo nga të regonë cila letrë është letra jote, fillemisht thuje me zotë aman për hirtë parë? Me të regu të aman cilën e komendu, është qika. Po, me zamër. Po, se zamërë në zgjëdhëm gjithë bashkë. Qika me zamër, apo? Okej, shive. Unë, po e marë këtu, po e shë që kam qikën me zamër këtu diku, po e marë, po e këthej prapë, edhe po i bëj letrat gjitha këshu. Po e shifne? Po i shifne letrat? Edhe tash, nëse mundet kamera me e po, këto ishën pa dukshme dhe veç që më të i fut këto. Amo kejt kjo, ka qenë veç hipotezë që na e kena menua, po. Po të qesë gjithë dhe qikën me zamër. Zamër, po. Qa po duhet me thonë ty, është që para se morë këto, i kam lënë këshu letrat. I kam lënë gjitha letrat morë dhe qyshë fillim e kam lënë veç një letrë prapë. A mundesh me hopë edhe mi të regu gjithëve cila letrë është? Ja, ja, që kjo... E pa besushme... Fantastike. Perfekt.
Ja, që kjo këtë definitivisht zipëse se... Kena mujtë me bujtë shumë a shkurë, nëse s'kësha full ka të gjatë, po që ma mirë shkonë me kombinu këshu. Shumë me rëndësishëm, super nice, super, super cool. Që tjetër e mendova? E pa besushme? Super. Pëllëm të këtu. Ajde, isha shumë non-stop dhe isha së shte mundën me që luqa tjetër, sekret. Vrët se po e bëjna një tjetër, okej? Hajtë, okej. Ta është po e bëjna me ty. Hajtë, okej, po e bëjna. Okej, po e lukë të këtu njerë, nështë të spengon. Okej. I kom një po letra tjera me vete. Kom dosh me i marë dhe pak u këshu me letra, për me ka... Adin, jënë bukra, jënë... Po, këto që i kam, këto jënë limited edition, jënë letra që i përdori më shumë magjistarët edhe karakteristikës, që para jënë këshu dzeza, nëse po duken, okej? Po. Tane, e ke parasysh se që është përzijen letrat? Ha, shofën, po. Meri letrat, përzi, po përzi pa mendje, këshu... Okej, pa mendu. Po, pa e po radhitin e letra, se si po mbetë në fëmë. Okej, sa herë me përzi? Sa dushte, kur te mendon që më përzi ta mom, atëherë e lëma shumë. Okej, hajtë që edhe një. Okej. Mjështë. Êshtë mirë? Po mdoke, po. Ta shumë po i marë letrat, për herë të parë, okej? Mas një përzime që te e ke bu. Okej. Edhe po i shëtë gjitha letrat, edhe ko me i marë dy letrat që te nuk i dënë. Okej. Po nuk i dënë asë kush. Besoj që asë kamera nuk i ka po. Okej. Okej? Okej. Edhe, shive. Meri gjitha letrat kësho. Okej. Edhe unë s'kom kur gjënë dora, po? Vazhdo me qitë letra këtu nga një nga një, kështu face down, që shiki prap. Vazhdo shpejt njerë, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Kur te dërnë me unë nëllë, besë të po. Ku do që te dërnë? Këtu? Po. A dërnë me shtu dhe nëj letër tjetër? Në dhe dy. Oke, shtoj. Se tash për të abëdhe një pyte tjetër. Fal, fal, fal. Shpa lidhje. Tash për të abëdhe një pyte tjetër. Dy i shtove, a dërnë me hek nëj letër? Heke që sta që u po. Po, hajtë, okej, hajtë që përjekim që të që... Tash. Shti për fune, ato, ku dush, ato lej atë, ndërkohën s'po bëj asë një levizja, po? Okej, po. Beq po t'i bëj leta kështu krejt tuba, po? Okej. Tani, merit gjitha shqipate si maherët, edhe bëj e kështu një këtej, kështu prap si i pote. Okej, face down, apo? Po, prap. Okej. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, apo? Po, që. Ajna në regull, veti ke zhjetë të letra. Unë veti ke përzi letrat. Veç më s'tarrujna një fakt. Oke. Para se me fillu komplet trika, para se me fillu ti me thonë 18 letra me i zhjetë, para se ti me dosh me hek 2, 1, whatever, unë i kam zhjetë 2 letra për i tubës. Oke. Edhe ti dosh të vetë kaq letra, apo? Oke. Edhe ndajtëm 2 grupe. Hape letrën e parë këtu dhe këthej e face up. Okej. Edhe lej këtu, është 7. Hape letrën tjetër? 7 me gjyllë, 4 me zemër. 7 edhe 4, apo? Qka nëse të tëmë që para 2 minutav, këtu e kom loni 4, edhe kom loni 7 tjetër. Fantastike, bravo, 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 bravo. Nuk e di qysh, nuk e di qysh. Ja, nëse në mundur. E para ke kështu, halojë me shumë. Me që do atë gjitën. Kjo koka, edhe përzimin e pas ka të super nivel. Bravo, bravo, bravo. Për të përpërvojnë a veç edhe një, po rëzikoj shumë për me bu, po që... po du me rëziku. Edhe pëse është emisioni live, është, apo? është live, po edhe... Okej, po rëzikoj shumë për me bu që të sen. Në përgjerim. Sepse... Okej. Okej, më duket... duhet me bu me këto tjerat, vështë një sekund. Hajde. Fëgujna prap me këta. Vesh një sekund. Ishta di në fund, a më s'kina me hupë në e porë. A më nërse me ditë Florentë, a ka me marë vizën, se ka aplikua. Ka aplikua. Hajde, a probujna me po? Shola s'kupin porë në isan, okej. A mund është, t'lu të më thuj stop dikun. Okej, stop që kjo. Okej, mere letrën që të jetë e po, të fundit atë që po e shef, mere të reke. Okej, me të reke, po. Para, të regoja gjithë vetë dhe kamerët. Kondientës, po. E pot? Po. Okej, mboj njerë atë face down, mështë të shofun. Po. Êshtë mirë? Po. Okej. Tane po i marë letrat, edhe komi përzime një mënyrë që nuk është shumë normale. Komi përzime një mënyrë që besoj, tani atë të regoj, janë disa letra marë, disa letra mrapsht. Apo mundët kamera me po për i sipër, ka letra marë, ka letra mrapsht, apo? Shefe, shkoj dhe këto diko.
Edhe tani po i fus gjitha mrena, po? Okay. Këtu kemi letra morë mrapsht. Aha. Tash, a mund është me thonë stop dikun? Pa i kry letra tonë. Okay, stop. Këtu? Po. Okay. Kjo është hera fundit që keni me po letrën e ju, unë s'po shoh. Okay. Apo e shifni jo? Aha, aha. Kjo këtu po futet face down, apo? Është u fut prap. Po që është shumë shtir me ditë cila është letra jote, se këtu ka dhe letra tjera që jenë prap si ku letra jote. Apo? Është fak. Aha. Kështu që, për herë të fundit e di që ju lodha, kom i përzi letra të morë mrap shto, si që po i shef rap. Po shef? Edhe që kom e bu, Florent, kom i bëk shumë. Ave. Op. Edhe kom e bu një hapje të letra. Aha. Që të pëmunësh me e po dhe sëj. Aha. Kom e bu sur si një fladice, po shef? Vë të ndrejë që mirë që të me mujtë me i majtë në dorën të ndë. Okay. Po duke në anë e ndërko që ka letra morë mrapsht, po. Një po. Kësho, a mundesh me mbajtë, jo, me dorën tjetër, dorën. Me mbajtë kësho. Po. Këtu, këtu super. Okay. Edhe, kësho si je, vë të shikonit të tonë, edhe bësë që është një, dë, tre. Okej. Okay. Ndërko, të përshihën që ka letra morë mrapsht, apo? Ka dhe të tjera. Tash, kjo këtej ke ana që ti mu mi të regove letrat. Okay. Apo? Sa ti bëjtu? Tash, shefe nëse o konë letra jute nga ana që ti mi ke të regu mu letrat. Êshtë 4, 2, 2, bret, okay, as... Ok, kalum një... Ka qenë këtu, a? Po, po, ke... Okay. Cila ishte? Kjo. Ka me zemër, po. Po që së është veç asi këtë mora, po jëmë ka dhe tjera mora. Ka me zemër, po. Ka dhe tjera mora, po nuk është veç e jo tja mora. Mune është me majtë dorën kështu? Super. Qka nëse të thëmë nëse unë ja bëjë kështu dhe kretë letrat këtë jëmë prap veç asi në vetë mora? Ti veç sa i fe, po? Po, absolutit. Kështë? Jo, pas ka dhe tjera. Po, kjo ke plani jo. Okej. Pare në 2 minuta, avë në këmë bu një foto. Okej. Sa të futëm të fotot. Shpeset që ka me u dokë, nëse mund e kamera me u fokusu këto. Po së më të gujtë që... Jo mund. Edhe i ke gjitha letra në dorë, edhe i ke vetë masin me zemër në marë. Sdia për duket. Po, po, po duke, masin me zemër, fantastik. Që mund e kamera me fokusu. Perfekt. Letra magjike, letra magjike. Qëta se frita, se thash dështove që t'jallë dhe... Shumë rëzikova, rëzikova të ebe shumë, po që... Perfekt, bravo, Adrian. Bravo, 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 fantastike. Shumë frikat e mirë, po besoj që kanë qenë shumë edhe atraktive për krejtë shikus. Edhe, unë pomenoj, po besoj që t'ha mua shumë ko. Që të mos ke fundit, shumë. Edhe, kjo ke gjithë shka reale, sepse edhim që shojmë shumë frika në YouTube që janë gjerim edhe kanë mundësi, ndoshta, aty me manipulu, të nejme shdo, por që këto janë realje, këto janë bukra edhe këto që në ashtin dhe shtaqë. Janë close-up magic trick, është problem shumë i përfërmu kër i nga ka qafër. A ki mendu për fund që atë jenë planet, a ki mendu me na sjenë një show, ose me parasit diqka ma shumë vetë? E kom kryu, me thonë, e kom mendu, e kom shkru komplet një që shumë e mendoj një projekt televiziv me pasë. I hope që nesër, mas nesër, pse jo me pas një diqka t'il. Êshtë gjitha e mendu me, gjitha e shkru me, gjitha gjithka është gati kështu, po që kur ka me konë kësmet në gëndi, po... Kështu. Vazhdojnë me, pse jo, me u disponu me gjërat të tila javlin, edhe kushdojnë me taku Adrianin, po besoj. Që të më ka. Në Kosovë, grezesht. Falimderit të njerë që ishë në studio, edhe që nësoll dhe këto trikat e reja. Falimderit të juve për një qëllitjen. Te për të mira, unë e pa besushme. Halo, po mendoj qysh... Jam të e mendu qyshme, qysh e ka bu. Po, që të mundu me kse, shumë, shumë fantastike. Merë kohë, e di që merë shumë kohë dhe dedikim, kështu që bravo për dedikimin, fantastik, fantastik. A mund është ashtë Lorentin qështu që shosh atje? Me të reportu atje, që të dalën atje. Faleminderit edhe njerë, do të shkojmë me marketing dhe sigurisht do të themi edhe me tëftuar të radhës. Thank you.